Se që shikus në ndërruat e rrëdhe televizionit Syri Blu, atmosfera vazhdon ende, këtu kom edhe Hidajete Miftarin, një këngëtare shumë e minjur, që ka një karjerë afër 30 vite. Dhe do të bëjmë një intervjist me Hidajete, një Hidajete mi se në vjen me intervjistën e Syri Blu. Kam kënaqësin, falemderit që e njësën të këto, me gjithë atmosferën e bukur që e kemi, atmosferën edhe ma fantastike e keni bërë dhe jo. Faleminderit që s'na harroni, edhe në diasporë, jeni gjithmonë prezent. Këtu jena në diskotekën Atlantik dhe vllazit Vishaj. E kem një atmosferë po edhe vetë, se që shashtë. Unë s'po flasë ma shumë se këtu në jemë si me shku të shpia jeme, po gjithë kënë në Europë, gjithë i falenderoj gjithmonë për ftesat, për respektin, për gjithë shka. Me kongën në Nina Mirë, se jam rrit me kongën, e du, nuk është që e baj për fitimas, për biznes, po konga më ka rrit edhe e du. Kështu që unë kam knasin që jeni sonte i televizionit Syri Blu, ju uroj suksese, edhe faleminderit, ju jam shumë mirë njëse. Është vetë natyra, faleminderit Zotit, është dhunti që lindë njëri me ato, nga që karriere me kanisë. Qysh moshën 5 vjeqare, qysh ka egzistur Radio Televizioni i Prishtinës. Nuk e di as vetë, edhe e pi cigaren, edhe se di tona dzezat ja baj fytit, po nështa edhe njerës edhe publiki mirë e band vetëm, pa tjetër me kënu mirë, ose me dalë zoni pushkë, kur jemi një ambient si këto, që e respektu me njerës tjepin jetë edhe konga e kam me qef shkon me konga marri që e kam bërë është tash vendit dashtën ku rrita është një kongë që e kam kënu qysh fëmi tash e kam inqizu edhe pse ish shumë ftoft në Kosovë janari nërsa pres me bërë dhe dishka tjetër. Edhe sa vite do të mirët Hida me muzikë? A, të... Se dyja tërë, gati është me kënu kamen ka dal-dal po vjen Prishtinja. Se nuk i ka mu 5 vjetë, as 10, as 15. Gjithë teleshikuesve televizionit Syri Blu, ju uroj kënaqësi gjatë transmitimeve që i transmiton ju. I falenderoj shumë ju vetëm teleshikus të televizionit juve, po gjithë bashkat vetarë të mi në diaspor, edhe në Kosovë, gjithmonë për mramjet e bukra, për knasin që mi e prinë si komptare. Kështu që gjdo energji, gjdo shpirt i ka mëstime, fali u qoftë. Kur du të kemi Hidën Musafirën në Radio Televizionit Syri Blu? Me shumë knasi, sa të është të mundër. Kur të kënë ju një termin të lirë edhe në do t'jemë të ju. Kam knashtësin me kom në ju. Të rishikus të ndërrua të Radio Televizionit Syri Blu, këtu kisha një këngëtare me një karierë 30 vjeqare, e cila publikisht e shprej tha se do t'jemë musafirën Radio Televizionit Syri Blu, dhe unë personalisht do t'ju garantoj se në qovë se do t'i bëjë vtes dhe nuk do t'vjen, atëre do dalë publikisht dhe do t'a dëmantoj atë premtim që i ka dhonën Hida. Unë ju falemderoj shumë dhe mirë mbeqin.